Jam në Rumir Beltoja, jam nga qyteti Fierit, kam studuar për juridik. Problemi im ishte që komplet trupi im ishte i mbushur prej qimesh. Edhe filloi mirë pjesa para, do të them, e prarur, por filloi edhe pjesa e shpinës mbrapa, filloi të mbushet dhe kjo gjë më jepte bezdi. Më krijonte bezdi, sidomos në zonë në kohën e Beharit, sepse t'jepte një atarim akoma më të madh. Kone verës, më shumë e kisha problem. Vetëm në 3 muajt e Beharit, ma që ishe nxehtë, do me thënë, nuk rria do dhe me bluze, me i bluze të hollë, nuk rria do, do me thënë, e kisha bezdi. Jo, nuk isha tentuar asë njerë për të eliminuar qimet, po e pash me të kështu që të vijar të klinika kejtë të merja një zgjidhje. E pash në internet, në përmjet të faqes Facebookut, shikoj klinikën kejtë, shikoj dhe ofertat që jepte, shikoj që kishte një zgjidhje për problemin tim, edhe vajta u drejtova, shkova në klinikë, u takova me doktorin. Në klinikë më dha një zgjidhje të problemit tim, dhe që parashikimi ishte? Nuk e kam pasur asë njërë problem për këte. Vetëm e kam parë në këndështrimi që të pakëm të ndije mirë, të ndije me rehat vjetë, se nuk ndije shepë shumë rehat, si do mos kote e fundi që filluat në dilin akoma më shumë, nuk ndije shumë rehat. Nuk e kam konsultuar me asë një vit, kam digjuar do me thëmë për seancët tjilë ose terapit të tje, në të tjila, por nuk kam pjotë, s'ka marë mendimin, e kam parë vjetë, si zidhjen time do me thëmë, vjetë, të më varoj problemi që kam. Shëndet. Po, çfarë problemi? Që të shqetëson? Kam problem me qimet për pjesë për para dhe të mbrapa të shpinës, po thuaj se i ke shumë të dëndra, i ke shumë të dëndra dhe kam shumë probleme dhe... Po kur të shqetëson, këtë e për në Behar apo në dimër t'i punë? Po thuaj se në të dyja periudat e kam shumë të bezdishme. Mund të shofë pak trupin të vendosin pas e të shpikoj dy gjere? Si që shikoni, gjithë zonë e krajërorit, apo edhe si për e shpatullave dhe pjesa e mjegrës është mbushur me qime të dëndura, të cilat Romirit japin bezdinë e jetën e përdiqme, si të mos kur prezentohet në plasha, po kur shko në pishinë, në palesër e tjera tjera. Trajtimi që neve i sugjerojmë në këtë rast është me dritin tese të pulsuar, e cila është një pajisje estetike mjekësore, moderne, është një teknologji e cila bënd të mundur shkatërimin e rënjës së qimes. Rënjët e mbetura që janë akoma vitale, me jetë, vazhdojnë të prodhojnë qimet, por qimet janë më të dobta, më të imta, më të holla, më të zbehta dhe janë shumë pak në dukje në rastin e Romirit. Po ashtu, edhe në pjesën e pasme, të lutem këtë për ngri pak në këmë. Si që shikoni, edhe zona e supeve, shpatullave, është të mbushur me qime. Të trajtojt e gjithë kjo zona këtu, dhe rezultati do tjetë vërtet shumë i kënaqshëm. Atëherë, nëse je gati, mund të fillojmë edhe me njëherë trajtimin. Kjo është pajisje që të thash, po e ndez pak, edhe do të tregoj edhe si se funksionon. Këtu janë disa procese, si që janë reduktimi i qimeve, trajtimit vaskolare, radiofrekuenca, trajtimi rudhave, fotorinimi i lëkurës, trajtimi i pigmenteve dhe trajtimi i akneve. Rasti i konkret është trajtimi i qimeve. Ka disa sonda këtu që shërbejmë për lloj trajtimi, po marrim sondën e parë. Siç e shikon, janë disa opcione që ky lloj trajtimi të jetë i personalizuar në rastin tonë konkret. Pasi futëm të gjithë parametrat, ecim përpara. Pajisja ka zgjedhur disa parametra të saj. Në radhë të parë energjia, si sa gjallë për centimetër katror. Ka zgjedhur frekuencën e transmitimit të impulsit, ka zgjedhur filtrin dhe rengjin e energjisë. Pra, jemi të sigurt që nuk mund të shkaktojmë një dëm në lëkurë, sepse nëse përdoret një pajisje duke rritur energjin jashtë limiteve të siguresës, mund të shkaktojmë dëm në lëkurë.
jemi gati për të bërë trajtimin konkret. Qimet, pra duhet të jenë të shkurtra, gjatësia e qimes duhet të jetë nga 2 deri në 4 mm, jo më tepër, në mënyrë të tillë që energjia të mos shpërndahet për të godasë qimen dhe të transmetohet të gjitha siç është tek rrënja. Rrënja është objektivi ynë. I'm through and standing in line, the clubs I'll never get in. It's like the bottom of the ninth and I'm never gonna win this. Life hasn't turned out quite the way I want it to be. Tell me what you want. I want a brand new house on an episode of Cribs and a bathroom I can play baseball in. And a king size tub big enough for 10 plus me. Yeah, for what you need. I'll need a credit card that's got no limit. Gjatë kohës trajtimit, ndjesha, kishe një shërbim shumë të mirë në klinikën Kate. Gjatë seancave që kam kryer, i kam kryer me doktoreshën, dhe merrezet dhe ato të ishin shumë, nuk ishin asë të dëmshme, asë kishe asë një loj problemi, do me thënë, efekte në trup që t'jepe efekte, si për momentin, si të më vonë dhe tani, nuk kam pasur asë një loj problemi. Kam parë çdo seancë, kam parë përmirësime, domethënë të largimit të qimeve. Kështu deri në përfundim. Pasi trajtimi ndihem më rehat, ndihem është trupi më i lirshëm, ndihem më sigur ato më bllokonin. Sepse më bezdisnin dhe më bllokonin, nuk isha i lirshëm në komplet trupin. Normale kanë qenë reagimet. Rëndësishmi është që unë ndihem mirë, po më kam përgëzuar, kanë thënë ke bërë gjë të mirë. Këtë behar besoj se do të shijoj më shumë pushimet e verës, sepse do jem më i lirë, më do marr i rrezë trupi, se nuk merrte rrezë dielli më përpara, sepse e mbuloni qimet. Transmissions will resume. I'll try to push, try to keep us all down, down, and hope that we will never see the truth around. Another promise, another scene, another a package like to keep us trapped in greed. All the green belts wrapped around our minds, an endless red tape to keep the truth confined. Robert Djali, mirë se na erdhe. Ola. Si e qënë? Me shëndet? Si duke shtë tani? Mora vesh që ke bërë 8 trajtime me... I përfundova trajtime. I përfundova të gjitha trajtime. 8 trajtime. Ka pas rezultate shumë të mirë, po të se janë eqë. Ok. Plotësisht. Doa të them edhe një dy gjera që ti kemi shpjeguar edhe në fillim. Në lidhje me këtë lloj teknologjie. Shpesh mendoj njerëzit se kjo lazeri shkakton në kancer ose probleme të tjera të rënda të lëkurës. Nuk është as pak e vërtet nga studimet shkencore, do të thonë është vërtetuar e kundërta, që nuk shkakton asnjë lloj problemi dhe lazeri ka 10 vjet që përdoret në mjekësi për probleme të ndryshme, duke filluar që nga trajtimet e miopisë etj., shumë forma të tjera apo variçet, shumë probleme të tjera të shëndetit. Edhe në rastin konkret, energjia e lazerit është shumë herë më e vogël dhe përveç se nuk bëhet fjalë për një rreze lazer tradicionale, në pajisjet që kemi ne, bëhet fjalë për një dritë intense të pulsuar, e cila është vërtet një rreze lazer, por është e pulsuar. Energji më të vogël, që përqendron të gjitha energjinë tek rrënja e qimeve për të djegur qimen në mënyrë të tillë që kjo rrënjë të mos prodhoj me qimen të ardhmen. Do është pas disa viteve mund të kesh nevojë të bësh një, dy apo tre seanca mirëmbajtje çdo 3-4 javë, si kjo që i ke bërë tani. Tani kolegjet u tregoi pak edhe të gjithë miqve tanë që na ndjekin nëpërmjet ekranit, u tregoi edhe ecurin tënde atë lloj trajtimi dhe rezultatin që keni arritur bashkë. Ja ku jemi përsëri me Romirin,
i cili ka bërë 8 seanca depilimi me e-light machine. Është një formë avancuar e lazerit që nën kupton alternimin e dritës intense të pulsuar me radiofrekuencën. Siç e shikoni, duket është i dukshëm rezultati. Romiri ka trajtuar pjesën e përparme të trupit, nën kupton krahërorin me barkun dhe pjesën e shpatullave. Me anë të kësaj aparature eliminohen 60-90% të qimeve. Çka do të thotë? 80-90% të tyre nuk ripërtërihen më pasi janë shkatruar që në rrënjë. Sepse drita intense e pulsuar i lajti funksionon në bazë të parimit që shkatëron qimet në rrënjë. Dëmton vazat e gjakut që ushqejnë rrënjët e qimeve dhe pikërisht për këtë fakt qimet nuk ripërtërihen më. Okej, okay, do të thënë vërtet rezultati s'u kisha kohë që nuk i kisha parë, por do të thënë më la një përshtypje shumë të mirë. Dhe nuk e prisja as vetë që ti ishe kaq rezultat pozitiv. Mirë atëre. Aventura jote në Tonza përfundoi këtu. Mirupafshim, gjithë të mirat.